Me gjithë atë... Nuk e kuptoj justifikimin e Argjendi, që thotë nuk e pse e merë kaq të madhe, kur është ulja më e madhe, që ti mund t'i bësh një femre në këtë program. Një ditë para takimit tim, as një ditë, disa orë para se ti të organizoj atë lloj takimi, që gjithë do t'a shikoni pse unë revoltojmë kaq shumë, edhe ti ke bërë atë gjest që për mua është shumë i shëmtuar.